plogën se vetë. Së në tjetër. Së në tjetër. Një muzikat stojë. Këtë dojtë e më? Po e dhe mërë burë, po vazhdo. Këtë dojtë e më? Këtë dojtë e më? Sa e më e? Këtë dojtë e se i dhe në porra. Filo. Ne futbolistët e skuadrave të kategorisë superiore vazhdojmë protestën tonë në mbështetjet e katër kërkesave të Ligës Profesioniste të Futbollit, drejtuar qeverisë shqiptare. Së bashku me ne në këtë protestë, sot janë bashkuar dhe futbollistët e rinj të akademive që janë në ardhmja e futbollit. Të gjithë së bashku duam që zëri ynë të dëgjohet për të siguruar një të ardhme sa më të mirë për lojën tonë të dashur, futbollin. Ne jemi të bindur që kërkesat drejtuar qeverisë janë rruga e shpëtimit për futbollin dhe sportin në përgjithësi. Vetëm kështu mund të shpresojmë në një të ardhme më të mirë. Ne do të vazhdojmë të ngrejmë zërin, sepse besojmë se sporti është lënë në harres ndër vite dhe si një e mirë publike, të gjithë politikanët duhet të kthehen syt nga sporti. Presim sa më të shpejt një reagim pozitiv nga ana e qeverisë për të ardhmen e sportit në Shqipëri. Kapiteni, po, sa të pyes